Shtetet janë të kënaqur nga marrëveshja dhe ulja në diskutim e ditën e djeshme e Gazmend Bardhit me Partinë Socialiste? Shiko, nuk mendoj që është çështje kënaqësie, unë mendoj që deputetët janë zgjedhur nga qytetarët që të bëjnë jetën e tyre parlamentare. Dhe në këtë situatë që diskutohet për të kthyer kushtetutshmërinë e parlamentit, mendoj që hapi është pozitiv. Dhe komunikimi politik ndërmjet palëve, do të thonë i forcave opozitare me qeverisjen për çështjet të cilat janë të rëndësishme, po ashtu mendoj që është i vlefshëm. Ajo që unë mendoj që opozita duhet mendoj edhe duhet veproj është që të ketë një plan veprimit parlamentar. Dhe pastaj në diskutime që të bëjnë atë nuklin e vogël nën komision, të ketë parasysh se çfarë kërkon ajo, ta kthej dhe si ta kthej kushtetutshmërinë, funksionimin e parlamentit dhe ligjshmërinë në vend, në raport me qeverinë e gjitha. Dhe për sa i përket reformës zgjedhore, e përsëris që ka nevojë për një reformë zgjedhore që është gjithëpërfshirëse, për një reformë zgjedhore e cila në radhë parë garanton kushtetutshmërinë e parlamentit, ku deputetët zgjidhen nga qytetarët, garanton mundësinë për të vazhduar të ketë pluralizëm në vend dhe jo të manipulohet me pluralizmin duke hequr mundësinë për koalicione, votimi dhe pjesëmarrja në votime e diasporës dhe ajo që është pashtu e rëndësishme, që të hiqen duart nga grabitja e votave, intimidimi i votuesve, penalizimi atyre që i bëjnë këto jo vetëm si individ, por edhe si subjekte dhe kandidat dhe për më tepër garantimi identifikimit dhe votimit elektronik në Shqipëri. Mendoni se një komision që do të ketë vetëm dy përfaqësues nga ana e opozitës do të gjithë përfaqësoj opozitën pasi ky ka qenë pretendimi juaj kryesor për bojkotin në tryezën e komisionit të reformës zgjedhore. Pra ju kërkonit përfaqësim të drejtë opozitës. Mendoni se vetëm me dy anëtar do të përfaqësoheni drejt? Të çështja ora diskutova edhe në grup dhe po them një gjë që nuk kemi tashmë një komision tjetër reformës zgjedhore. Po kemi një nukël i cili trajton problemet që te kalojnë interesin i mazhorantës. Dhe parlamenti padyshim ka procese miratimit kodeve, apo edhe diskutime kushtetuese që ka nevojë për mirëkuptim, ka nevojë për gjykim të përbashkët. Ajo që është e rëndësishme është që ata që përfaqësojnë opozitën mos mendojnë atje që janë si oficiar që do të thonë gjithë. Është e rëndësishme që këta përfaqësues të opozitës kur shkojnë atje të kenë një diskutim me gjithë trupin e deputetëve opozitar, si nivelin teknik edhe nivelin politik në vendimarrjen e këtyre çështjeve. Nëse do të funksionojë kjo lloj marrëdhënie e tyre me deputetët e opozitës, mendoj që do kemi një opozitë më të unifikuar në qendrim dhe më të unifikuar në veprimet politike parlamentare.